Arimi brava Toksor! Jeni në kjua, në emisionin tim të 420 zonë e lirë, live! Me mi tanë të mdejda AMC-s, ja gëra. Hop, në të për 4. Jo, në të më futë mes të jo. Jam e Hubert, Lëvojës tjerë dhe Kilio, Cecilia Plasari, Frédéric Lombois, Gérard Daguerre, Edmond Tube, Wallis dhe Cleo, për të festuar fillimin e frankofonisë në Shqipëri. Jam me Golden Eagle, fia ju e preferuar energjike në 2 maj. Një makinë Chevrolet dhe do fitohet në këtë studio. Ruan i kanoqet që bleni, ej! Para se të rifillojmë, do të kujtoj se në këtë studio kanë ardhur rreth 25 modele nga Kosova dhe Shqipëria për një patriotic fashion që ka ndodhur një javë më parë në Prishtinë Industry Club. Dashun Aslan e Stella Motoshi vin pas pak në studio. Ndërkohë pritet të vi të mbri në klan në Amika Jazi, Jeffrey Zeneri, Amos Muiza Aria dhe Eva Alikaj për filmin më të ri premierit të sonte. Për filmin me titull Amanet, një film që na rikthen në diktaturë pas pak. Po të vazhdojmë pak me frankofonin, mos u largoni. Ky është momenti të ikim edhe një herë Ledio në qiell, me DJ Qeri në qiell. Doni dën skelat me gjëra Kastel për gjithë ju që doni ndërtoni. Është gigant i skelerisë në ndërtim. Pas një eksperiencë disa vjeçare në Europë, Kastel ka mbritur në Shqipëri edhe ka ndryshuar komplet dimensionin e ndërtimit në Shqipëri. Për gjithë ju ndërtues, kudo që ndodheni të vegjël dhe të mëdhenj, vetëm me këto skela mund të bëni ndërtimet tuaja, me asgjë tjetër. Cilësi, ISO 9001 certifikuar në kompaninë e mirënjohur TÜV Austria. Të ecim cirku deri të lartësive të pafundme, kjo është moto e Kastel. Cilësi, koreksi, çmime konkurruese, siguri, këto jep Kastel, klient vetë. Ky ndryshimi që bëhet në fushën e ndërtimit dhe këtë e bën vetëm Kastrioti Kastelit, e bravo i qoftë. Dhe me gjëra fjala, Kastrioti më thot se ku është? Kastrioti më thot prap më hiku! Prap më hiku! Kastrioti kërkon mos! Kastrioti ma dërgo dhe njerë mesazhin! Nuk e kam tu! Merë! Unë bushin boksi me mesazhe. Dhe qëta, ja që më thot Qani, të lutem ka nevojë për një gjeometër dhe mjeshtra që kanë punuar në Itali. Kastel SHPK më i pret gjithë punëtorët e interesuar dhe që din të vlerësojnë punën. Ja ku shumë i telefonit. Krap Shqipoja, edhe pari një strik në Shqipëri. Ka super femra, 15 në gjithë të duaja. Nga Italia, Zviceriane, rumune shqiptare, çdo natë në ora 22:00 dhe në mëngjes të para. Mos o mbisi, është retrodulimi Tiranës së Re. Sa vazhdoni për të stadionit të jaftës. Është fare thjeshtë të gjetur. Kujdes, për gjithë vajza shqiptare, kosovare, kudo që duan të kemi punë, me një super pak të shtrenjtësinë e Europë, Krap Shqiponia siguron fjetjen e gjithë vajzëve që nuk janë nga Tirana dhe që vinë nga jashtë vendit. Të interesuar të kontaktojnë të 067 20 28 222 ose të 069 76 74 987. Kujdes, Strip Night Club Shqiponia e i vetëmi strip në Shqipëri, të rrethodhullimit Tiranës së Re, vetëm 30 metra në kratë të djathtë, nuk e humbisni. Por kujdes, nuk lejohen kalamajtë në moshën 18 vjeç tek Strip Night Club Shqiponia. Dhe para se të përcjell Zviceriane që më kanë në studio, duhet të kujtoj se Kleon dhe Wallisin do e gjejmë
të shtunën, që i bie nesër, mos gaboj, ora është 23:20 nesër, në orën 7 darkës të Teatri Komedis, ishte Teatri Komedis, sepse qeveria e vrau, tani që ndryshe që Teatri Eksperimental Kujtim Sfai Vogël. Gjithë me teatrin kombëtar, është një sallë tjetër, Cléo dhe Cléo dhe Wallis do jenë atje, ils seront là demain à 7h du soir, à 19h, ils vont chanter au Théâtre de la Comédie. Au Théâtre de la Comédie. Në Teatrin e Komedisë do i gjejmë atje në orën 7 për gjithë që doni dëgjoni pop rock. Ky është momenti para se të na ikin të na këndoni një këngë, avant de vous dire merci pour être venu ici. Qu'est-ce que vous voulez dire à tous les téléspectateurs qui vous regardent là en ce moment? Pourquoi ils doivent venir demain vous écouter? Ils doivent venir pour nous découvrir parce qu'on n'a pas toujours l'occasion de venir chez vous. Donc il faut profiter de voir un petit peu le renouveau, on dira, des fois de la chanson française. On fait de la chanson pop. Il y a des textes. On a un concept qui s'appelle Loin du conte. Donc ça veut dire qu'on est loin du conte de fées. On raconte des choses de la vraie vie. Et puis voilà. A tupe, albumi fundi quhet Luan du Kont. E sapi është largë, s'është bërë llogaria akoma. S'është bërë llogaria akoma. S'është bërë mirë llogaria. Që do thot? Po. Që do thot që ka gjëra tjera mbrapa. Vërtet? Luan du Kont? Luan du Kont. Luan du Kont. Kështu quhet albumi. C'est-à-dire que tu n'es pas dit, Luan du Kont, c'est ça, tu n'es pas dit, n'est-ce pas? Mais pourquoi Luan du Kont? Parce que justement, on veut dire que la vie, des fois, n'est pas comme dans les contes de fées, où tout est rose. Il joue sur les mots alors, là. Conte et conte. Luan du Kont. Oui, le conte de fées. E sapi nuk është mbyllur, llogaria nuk është mbyllur, sepse në frëngjisht kont, kur e themi, ka kuptimin edhe prall, edhe llogari. Toupé, tu regardes où là? Tu regardes où là quand tu parles? Je sais pas moi. Qu'est-ce que tu regardes quand tu parles, Toupé? Que shikon kur flet, Toupé? Me duket se shef andej. Alors, ou tu regardes la caméra, ou tu me regardes. Aty janë të gjithë kameraman, më pëlqen kameraman net. Aty s'ka kameraman, ajo kameraman e ashme janë këtu. Më duket se ti shef goca që të ka sjell, që kanë nga Kosova dhe nga Shqipëria të kanë këllosur. Jo, është një gjë flu, është një flu, është një gjë e mjegull. Je pensais que tu regardais les filles là. Pra, mesazhi I dy këngëtarëve zviceran është që jeta nuk është prall, nuk është një prall me mbretër edhe me princesha dhe që martoni jetojnë të gjithë të lumtur. Që jeta ka dhe hidhësinë e saj, mesazh jo për kameramanët, por për vajzat e re dhe për djemtë e ri kudo. Jeta ka dhe zhgënjime, pra e sapi I jetës nuk është mbyllur llogaria. Bukur shumë. Luan du Kont. Et alors, justement, Cléo, alors, c'est quoi la chanson que vous allez chanter maintenant là? Alors, elle s'appelle c'est une chanson, en fait, on pouvait pas s'empêcher de passer à côté des réseaux sociaux, de Facebook. Je pense que tout le monde est sur Facebook aujourd'hui, donc c'est une chanson sur Facebook, aux accros de Facebook. Është një këngë për Facebookun. Nga I Facebooku tani është bërë fenomeni më në modë gjithë andej në gjithë botën. Sigurisht që s'mund ta anashkalonim thotë, Toupé, po ndihmojnë në përkthim, të shodhesh pak, dhe të këndojmë një këngë që ka të bëjë me Facebookun. Alors, c'est quoi le message de cette chanson-là? Alors, éloignez-vous du Facebook ou allez-y tous au Facebook, quoi. C'est quoi le message? Non, c'est ironique, c'est-à-dire que Facebook, nous, on y va aussi. Mais à un moment donné, il faut faire attention de ne pas forcément toujours étaler sa vie publique. Sa vie privée. Comme ça, sa vie privée au public. Voilà, on y arrive. Donc, à un moment donné, il faut rester dans une certaine décence. Et puis, on voit nos amis, des fois, ils postent des choses. Bon, ok, son chien est mort. C'est trop tard. Il y a tout et n'importe quoi sur Facebook. C'est trop tard. Et voilà, je trouve que des fois, c'est bien de rester un petit peu privé. Artani e pyeti. Non, mais c'est ça en plus. Sa I mish, ishte I tupi, është profesionist dhe shef andej, këta se shmësuar për filmi të shofi. Qani e pyeti këngëtarin Cili është mesazhi I këngës? Cili është mesazhi I këngës për Facebookun. Për Facebookun. Dhe Facebooku është mirë, na ndihmon të komunikojmë, por nuk është gjithçka dhe kujdes, nuk mund të zbërthehesh, të zhvishesh, ti thuash të gjitha para në Facebook, më ngordhi qeni, ka kufi, ka një jetë private njeriu, ka dhe një jetë publique. Bukur shumë. Alors ça, la chanson que nous allons entendre là. Ouais. Exact. Écoutez, avant de vous dire au revoir et à demain, parce que nous on vient demain, para se të themi mirupafshim dhe takohemi nesër në orën 7. Nesër në fakt ka dy koncerte në zotëri për gjithë ju që do jeni në Tiranë. Mund të shkoni të shikoni zviserianët që kanë në studio, Cléon dhe Wallisin, me rastin e frankofonisë, që do jenë të Teatri Komedis në orën 7 darkës. Ndërkohë që të gjithë ju të Elbasanit dhe nga rrethinat e Elbasanit, më fal të Fieri. Të gjithë ju që jeni në Fier,
dhe nga rrethinet e Fierit, do shkoni shikoni Gerarin dhe Frederikun në teatrin e Fierit. Kështu që keni dy mundësi zgjedhje, ose Zizeranët në Tiranë, ose Gerarin dhe Frederikun në Fier. E thash mirë? Et puis, Elbasani është të diel, Shkodra është të martën. Orë 6 masdite. il y a aussi une autre raison Dis-moi, Maurice. il y a une raison de venir demain, c'est que sur scène, on a des boucles électroniques aussi qui nous accompagnent. Donc, on a des boucles électroniques, on fait une musique pop-rock électronique. D'accord. Donc, ce que vous entendez ce soir, c'est une version simplifiée avec notre petite guitare et sa belle voix. Petite voix. Mais demain, il va y avoir plus d'ambiance quand même. Super. Il y aura un gros son. Tupe? Nesër, Kthej Tupe. nesër, ne do kemi diçka plus në shfaqjen tonë, që dham një parashije tani, diçka sa pra ashtu, po të pasu një parashije, do të kemi, da kombinojmë muzikën tonë me muzikë elektronike. Sa i mirë është tu, jam rafika Përpiqem. Vjetëm ndihmoj mua të përkthesh, sa i mirë që është e dua këtë njeri, e kam mik të vjetër shumë. Pra nes do ketë gjëra të tjera përveç kitarës e zërit të Kleos, do ketë dhe Jo vetëm Elementet pop tjera. rock, por edhe muzikë elektronike. électronique, bukur shumë. Avant de vous quitter, de vous dire merci, au revoir à demain, dites-moi, pour le public qui est curieux, vous deux, vous êtes quoi là? Vous êtes juste collègues ou vous êtes ensemble? Spirituellement ou physiquement? Ah, les deux. Çfarë jeni ju dy, thotë Çfarë Çfarë jeni jeni ju ju dy, dy, thotë kolegë thjesht C'est apo marrant, tout le monde se pose cette question. Kthej Tupe. C'est drôle. Përgjigja e E zotërisë pyet atë ç'lidhje kanë me njëri tjetrin dhe dhe përgjigjja përgjigja ishte ishte ke fjalën fizikisht apo shpirtërisht. apo shpirtërisht. Unë i thash të dyja duhet ta dim. Alors les deux, dites-nous. Alors expliquez. Cléo, Alors, c'est vrai qu'on a un physique qui s'assortit bien quand même, mais on est collègues musicaux seulement, on risque de décevoir les gens. C'est juste Que collègues? Que collègues Ouais. musicaux, ouais, voilà. D'accord. Pra, Ouais, fizikisht voilà. përputhemi, jemi mirë, thot, por jemi thjesht kolegë. collègue. Super. Alors la chanson s'appelle Aha! Aha. E, kënga quhet Aha. On y va. Cleo dhe Wallis me dua trokitje zotëri. Cléo et Wallis. Je lèche la vitrine de mon petit écran. J'ai maintenant de quoi me laisser baver. Il y a mon bouc face à tous mes émois. Et je suis à cran toute la journée. Je ne suis plus seule. Je vais pouvoir tout raconter. Et si l'envie me pousse à bout, j'hésiterai pas à tout raconter. J'enlève le voile. Je suis public, j'ai mon public. Je vais pouvoir tout raconter. Et si l'envie me pousse à bout, j'hésiterai pas à tout vous montrer. Je lèche la vitrine de mon petit écran. C'est pas pour autant qu'il est plus brillant. Il y a mon bouc face à tous mes émois. Et je suis à cran pour vous et moi. Je ne réponds plus de quoi que ce soit. Pourvu qu'on m'aime et qu'on m'adule, je suis prête à tout pour garder ma bulle. L'envie me guette et si je fabule, c'est pour chasser toutes mes émules.
se të flasim me Gerarin e Frederikut, Yberi se si janë në tube. Bëjmë një Giro de Euro Piçaku. Euro Piçaku. Ja, Didi, tu! Euro Piçaku, zënë zotrin. Mobilon ambientet tuaja me i shiet pa parë. Te Euro Piçaku realizojnë dyert më cilësore që keni parë ndonjëherë. Te Euro Piçaku mund t'i ideoni kuzhinën e ëndrrave tuaja. Te Euro Piçaku projektoni dhomën e gjumit tuaj me fantazinë dhe komoditetin që ju dëshironi. To dhe më shumë realizojnë materialet më cilësore, lidhen në përmbimin e drurit. Euro Piçaku në gjeni në autostradën Durrës-Tiranë, kilometri 4, te mbikalimi Flakës. Euro Piçaku i jep jetë ambienteve tuaja. Dashi, bën super dyer, super kuzhina, shikoni. Ja shikoni. Dyert e shtëpisë time ku mendon mi ka për Euro, mi ka për Dashi Piçakut Shive dyert që ka për të bardha dhe papara me sa toreza, me sa gjëra, me sa. Ja shikoj. Papara Dashi Euro Piçakut. Vetëm Dashi dua të Euro Piçakut jo vetëm kuzhina. Dyert. Avant que je donne la parole à Frédéric, à Toupia, à Cécilia et à Hubert, laissez-moi inviter sur le plateau quelques personnages d'un film albanais qui s'appelle Amanet. Ça se dit comment en français, Amanet? Dernière volonté. Dernière volonté. Le film est sorti ce soir, enfin hier. À 7h, c'était la première. Et donc une première. Et là, je vais inviter le metteur, enfin le réalisateur. Et quelques acteurs, quoi, parce qu'ils n'ont pas pu venir tous. Ils sont là pour faire la promo du film et pour nous dire qu'ils ont vraiment envie que ce film, au moins, commence un voyage vers Cannes, vers le Festival de Cannes, Hubert. Et ils voulaient parler avec toi. Parce que toi, tu es un grand producteur. Alors, tu peux faire de Yuthash. Po, atëre, për mbledhtas, do ftoj tani në skenë këtu, para nesh. Në studio, do ftoj regjisorin, ati ka realizuar filmin Amanet dhe disa nga aktorët, të tjerët aktorë nuk patë mundësi të vinë. Ils vont vous écouter avant que tu parles. On va terminer ensemble. Ky është një film që është realizuar ka dalë kohët e fundit fare tani. Dhe do të ata kanë qëllim që filmi i tyre të udhtoj në kufimin e figurshëm të fjalës drejt Kanës për misionim festivalin e Kanës. Dhe për këtë Yberi që është marrë me film producent i vjetër, me vite të tëra ka punuar si producent dhe si drejtor në shumë mund t'i japi një përgjigje. Donc, këtë ta them frëngjisht. S'ka nevoj për frëngjisht. Po s'ka nevoj për frëngjisht. Tupe, të përmbledh thasi për këthimet, e di veti. Fëtë në studio pa më burgohë për filmin Amanet. Po e fillojnë nga aktorët, Jeffrey Zeneli, Amos Muizaria, Eva Alikaj dhe Namika Jazi. Ara, asnjë nga ju nuk flet frëngjisht apo jo? Qanet kam sjell ftesën. Faleminderit. Ftesën po, premiera ishte dje. Première ishte sonde. Ishte sot, domethënë se është akoma. Je parle un peu français. Tu parles français toi? Ouais, un peu. Un peu quoi. Ouais, un peu. D'accord. Alors, Namik, ti nuk e se flet frëngjisht apo jo? As Eva flet gjermanisht. Çfarë problemi ka? Alors, Gérard, tu parles allemand toi? Un petit peu, ouais. D'accord. Un bisschen. Alors, Eva, mund të flasësh gjermanisht me Gérardin, i shpjegojnë çik që ky film do shkojë në Cannes.
Gérard ja thot pastaj Yberi që e ka shok të ngushtë, On est germaniste. dhe filmi shkon në Kanë, shka që thjeshtë. Gérari që është i martuar me një gjermane, që thë gjermanisht, Yberi që punon në ambasadë franceze merret me chargé d'action culturelle à l'ambassade de France, i ngarkuar me punë pra për çështje kulturore në ambasadën franceze, Cecilia në njihni të gjithë, besoj apo jo keni mikesh. Bibi. Frederiku është një super këngëtar, do dëgjoni tani, do këndoj Gilbert Bekon, Natalin, së bashku me Gérard Daguerre, që është një super pianist i papar, që ka punuar me të mëdhej në Francë, dhe Tupjen e Madh, që e njihni të gjithë besoj. Ju jeni tu sonte Eva Namik, Amos, Jeffrey dhe aktorët e tjerë që s'janë tu sonte në fakt, për filmin tuaj më të ri Amanet, do flasim pas pak. Ky është momenti, Ledio, që ne t'japim fjallën Frederikut. Frédéric, alors dis-moi, c'est qui le chanteur que tu chantes? Là, je vais chanter une chanson de Gilbert Bécaud. Non, mais après. Après? La chanson, c'est avant que vous partiez, quoi. Oui. Mais pas maintenant, vous partez pas tout de suite, Non, là. pas maintenant. Vous me dites quelque chose, quand même. Non, je croyais que tu me demandais de quel compositeur je vais chanter. Non, non, non. Qu'est-ce que vous chantez comme classique, quoi? Ah, comme classique. À part vos chansons. À part mes chansons. Oui, parce que bien sûr. j'écris aussi mes chansons. Je suis On parle un peu du pianiste, concert, là, compositeur. que- Oui, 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 oui. Là, je chante des chansons de Brel, de Dëgjoni për gjithë se gjë bukur Léo dhe ku se Ferré. kuptoni, diçka ju mbetet. Dëgjoni pak. Brel, Léo Ferré, Hein? Aznavour, Brassens. Et nous avons fait ce programme avec Gérard, qui est le chef d'orchestre français le plus célèbre et qui a accompagné absolument toutes les stars en France depuis 3 bons quarts d'heure, c'est-à-dire depuis longtemps. Depuis 40 ans? Plus, je crois. Hein? 40 ans, 40 45 ans. ans, hein, Gérard. Ah, Gérard, Un peu plus. un peu plus? Et là, oui, le temps passe vite. Nous nous sommes connus avec Jérôme Savary, qui est un grand metteur en scène français, qui nous a quittés maintenant. Traduction? Il faut- traduction. Peut-être, voilà. non? Oui, peut-être. Po, unë kam jam marrë pra me muzikë klasike, po nuk po përmend këngët që kam kompozuar dhe vetë, por kam kënduar këngëtar, kompozitor ose këngëtar poet. Shumë të njohur, francez. Shumë të njohur, si Breli, Jacques Breli, Leo Ferreira, Aznavour, Brassensi, dhe bashkë me Gérardin, që është një dirigent nga më të famshmit, jo vetëm në Francë, kemi krijuar, kemi bërë këtë program, së Që do e bashku, shohim, që do e shohim. Nesër, në nesër Fier. në Fier, Të në shtunë orën në orën 6 6, në Fier. Të dielën e Elbasan orën 6 ku do shkote vetë, dhe në orën 6 në Shkodër, me Cecilia për qefin tim dhe me Yberin. Nuk i do vishti tupe apo jo, nuk e di. që se do kesh kohë. Dhe ndërkohë në Shkodër të martë, gjithmonë orën 6, do shkojmë të shohim Gérardin dhe Frederikun për qefin ton në këto tre teatra që thash. Ka punuar, dhe me thënë, Gérari ka punuar me këta këngëtar të mëdhej, për një kohë shumë gjatë. Jacques Brel. Jacques Brel, që thash, pra Brel, Ferré, Aznavour, Brassens, e tjerë, prej më se 20 vjetësh. Prej më se 20 vjetësh. Et alors, Frédéric, Oui, le problème, c'est que tu es venu pour la première fois en Albanie. oui. Je Et, connais bien, j'ai beaucoup... J'ai Bravo. des amis albanais, j'ai un ami en France qui s'appelle Arben. J'ai pas fini la question, quand même. Ah, vas-y, vas-y. Non, le problème, c'est que tu étais venu pour une première fois en Albanie, mais tu connais l'Albanie, c'est ça, Oui. Parce que tu as des amis en Albanie. Ben, j'ai des amis en Albanie. Donc, je- e pyeta, vjen për të parë në Shqipëri, po ndërkohë, po, tupe, thjesht për të ashtu, po ndërkohë, e njeh Shqipërinë në mjet miqve që ke në Shqipëri, alors, Donc, alors dis-moi. c'est le truc français que je te dis, maintenant là, je traduis là. Ah oui, oui, d'accord. D'accord. Oui, oui. Non, moi, je suis très ami avec Piero Ciacco, que j'ai connu il y a une quinzaine d'années. Et puis aussi, j'ai un copain acteur, Arben, mais je me rappelle plus. Oui, Ah, Pepe Laktari. oui, voilà. D'accord. Qui vit en France aussi. Alors, tupe, Atëherë, unë kam miq në Shqipëri, kështë e vërtet, që thua ti, por unë kam një mik që është këngëtar kompozitor Piro Çakon, kam dhe Arben Bayraktari. Bayraktari që jeton në Francë. që jeton në Francë. Frederik, ju jeni këngëtar operistik apo jo? Ju keni mbaruar një shkollë muzike në mos gaboj? Ju këndoni opera? Oui, je chante de l'opéra. Oui, je suis chanteur lyrique. Oui, j'ai fait le conservatoire de chant et de piano. Po ndërkohë koncerti do shohim që do shohim nesër në Fier, pas nesër në Elbasan dhe të martë në Shkodër, nuk ka të bëj me muzikën operistike. Ju këndoni një stil komplet tjetër apo jo? Absolument.
Ça n'a rien à voir. C'est complètement autre chose parce que d'abord, je ne chante pas de la même façon. Quand on chante du classique, on timbre la voix d'une façon différente, on respire différemment. La voix, on peut être enroué complètement, la voix chantée ne l'est pas. Et c'est plus difficile finalement pour moi de chanter des chansons parce que le positionnement de la voix est plus ouvert et on utilise moins la technique classique. Toupé. I lezetshëm këtu vjen. Atëherë, po është e vërtet, po është e vërtet, se nuk më le ta mbaroj punën time profesionalisht, do t'i bëj shënimin që mos mbas asgjë. E di që skolastik i përpara, ndjes. Ndryshe. Më fal. Atëherë, është e vërtet unë jam këngëtar lirik, domethënë këngëtar operash. Kam mbaruar konservatorin e muzikës për këngë edhe për piano. Pastaj ti e the që për veçantinë e koncertit që do japi në Fier, Elbasan, Shkodër, ku do shkojnë, dhe përgjigjja ishte që në fund unë këndoj edhe pjesë operistike, këndoj edhe këngë, por në fundit, po të bëj mirë sapet, është më e vështirë të këndoj këngët se sa pjesët operistike, sepse zëri hapet në një mënyrë krejtësisht ndryshe kur këndon këngët, nga mënyra se si hapet kur interpreton pjesë operistike. Super. E përktheva mirë? Unë isha dje në koncert zonja Zotëri, ju këshilloj që mos u mbisni, mora i kënaqësi të përpara nga një super muzikant si pianist si Gérard Daguerre, ishim atje dje në amik, ishte e mrekullueshme, edhe nga Frédéricu, ka qenë c'était quoi? C'était 1h30 quoi, à peu près? Ouais, 1h15, 1h20. J'étais avec Hubert, avec... non, Cécilia elle n'était pas là, mais elle va venir à Elbasan. Ishim dje atje, dhe u kënaqem shumë, do ikim të shohim prapë në Elbasan, të onorin 6 të teatri Elbasanit, se duhet të ta humbasim. Janë dy super... Ka rregullu teatrin Lala? Është rregullu mirë. Po rregullu pas djegjes, po. Dhe në do shtosh, sepse Eva janë dy super artistë, ti nuk u beson po te kohë, hajde të ikim se është perl. Mos e humb. Këndon gjithë klasikët franceze, të paparë. Nesër Eva do vite neve, të shfaqja jonë. Ma ka premtuar. Jo nesër, të dielën flasun, në Elbasan. Edhe të dielën do vi. 2 herë? 2 herë. Dakor. Okej. Para se të jap fjalën Hyberit, Bibise dhe Tupes më thot 2 fjalë për frankofonin, dhe janë kurios nga Gérard Daguerre që është pianisti që shoqëron Frédéricun. Gérard je një mik i Gérard Depardieu's, i këtij aktorit të famshëm francez. Ke vite që njifesh me Gérard Depardieu, gjithmonë jeni miq sepse keni punuar bashk. Shkon shpesh në restorantin e tij në Paris, afër operas. Të lutem më thuaj diçka, më thuaj një anekdot nga Gérard, një njeri që ha gjithë ditën, një njeri shumë i shëndosh, një bullafiq, e ka qef shumë të haj, të pi gjithkohë, një njeri, një bon vivant, kwa, një... Më thuaj diçka, më thuaj një histori që kam betë mendje nga Gérard Depardieu. Kohët e fundit ai është bërë një personazh shumë i klikuar në gjithë botën, pas skandalit në thonjza që bëri kundër sistemit taksave që bëri presidenti francez François Hollande, ku ai tha që unë nuk jam francez, do iki të jetoj në Belgjik dhe në Rusi. Ακόμα quelque chose, quoi, une anecdote, je sais pas moi. Je vais te raconter une anecdote, toujours une anecdote qui est toujours sur la vie, quoi, sur sa façon de vivre, ce comme il est. C'est-à-dire... Do të kërkoj një anekdotë për sa i përket mënyrës së tij të jetuarit. Et Gérard Depardieu. Voilà, on a fait un spectacle avec Barbara, c'était en 1980, combien? 6. Voilà, il était... on a fait un spectacle qui s'appelait Lily Passion. Ouais, Lily Passion. Voilà. Et il y avait Gérard et Barbara. Et on a fait donc ce spectacle, et un jour on jouait, je me rappelle très bien, à Saint-Étienne. Saint-Étienne. Et à côté de Saint-Étienne, il y a un très très grand restaurant en France qui s'appelle Trois Gros. C'est un restaurant gastronomique. Trois Gros? Oui, les frères Trois Gros. D'accord. Qui est dans les 4-5 meilleurs restaurants de France. Et Gérard avait un ami à Saint-Étienne qui avait un restaurant. Trois Gros. Qui avait un restaurant qui était Pierre Gagnère, qui est devenu très célèbre maintenant dans le monde entier, cuisinier, et qui venait d'avoir sa 2e étoile au Michelin. Ouais. Et Gérard me dit, ce soir, tu vas aller manger chez lui, je m'occupe de tout, tu peux aller, je téléphone, je m'occupe de tout. Ah, tu me fais signe quand tu veux. D'accord. Donc, je vais au restaurant, il me dit, mais moi, je ne pourrais pas venir parce que je vais chez Trois Gros, et le soir, j'aurai plus faim pour manger. Ouais. Voilà. Donc, je vais dans ce restaurant, et je me mets à table. Et ça faisait pas 10 minutes que j'étais là, le soir. La porte s'ouvre, et je vois Gérard qui rentre. Gérard Depardieu, toujours, oui, il faut dire. Gérard Depardieu, qui rentre et qui me dit, je vais manger
avec toi. Donc il sortait de table de chez Trois Gros à 5 À heures. 5 heures de l'après-midi. Et il a recommencé à manger avec moi à 8 heures du soir, comme s'il n'avait rien mangé. Voilà. Super. Tupe, anekdot me Gerard Atëherë. Depardieu, miku i Gerard Dagerit, janë të dy me një emër, në fakt kemi Gerard. punuar, po. Dhe tregon për restorantin si e kaftuar Gerard Depardieu për qefin e vet, dëgjoni historinë. Në vitin 1986, bashkë me Gerarin dhe me këngëtarin e njohur Barbara, punuam bashkë, vum në skenë një spektakl që quhet Lili Passion. I kjo ndodhte në Saint-Étienne, qytetin e Saint-Étiennes. Aty pranë diku ishte një restorant që quheshin Tre Trashaluqet. Trashaluqet. Tre Trashaluqet. Tre bullafiqet. Tre bullafiqet, Trashaluqet, sinonime janë. Dhe ky ishte një nga 3-4 restorantet më të mirë në Francë, sipas gujtës gastronomike Michelin. Pra, dhe aty që një kuzhinjer i famshëm që quhej Pierre Gagnère. Dhe ai më thotë, shko ha tek ky restoranti i Pierre Gagnerit, sepse gatuhet shumë mirë. Mirë po, tha, unë s'mu shkoja, do haja drejt tek Tre Trashaluqet. Si do shkoja edhe atje, të haja darkë. Dhe, nuk do, nuk do shkoja të dy, do shkoja të njëri. Kur mas dite, hape dera në fillim darkës, këtë restoranti ku kishte shkuar ky i dyti, dhe qa shof, vjen Gerard Depardieu. A kishte ngrënë në direkt e Tre Në orën 5, ishte mbaruar në orën 8 filloi prap darkën. Pra, fillim darkën, pra. Dhe hante pa fund, kjo është ideja, hante pa fund. Ti që e ke mikë Gerard Depardieu, je i bindur që ai nuk vuan nga si sëmundje, që është aq i shëndosh, që pi gjithë ditën dhe që ha? Jo, nga që një publiku shqiptar. Non, Il y a disa personazhe që do shumë publiku shqiptar. non, je pense pas que... Non, il n'a pas de maladie. Il a Nuk pas ka de maladie. sëmundje. Aucune maladie. Il est en pleine forme. Pathologie. Il va très bien et il vit d'une façon extraordinaire, pour lui en tout cas. Super. Il se prive de rien. Il prend Super. tout ce qu'il a envie. Gerard Daguerre dhe Frederik Lomboas në zotëri do i gjeni nesër në Fier në orën 6 pasdite, pas nesër në Elbasan, në Shkodër, të martën në orën 6. Dhe kjo meriton DJ Çeri një jingle. Alors, non, c'est le Hubert, c'est le, comment ça s'appelle? është i zoti i shtëpisë. Comment on dit zoti i shtëpisë? Le maître de séance, le maître de maison. Maître de maison, on ne dit pas comme ça. Notre hôte, notre hôte. Notre hôte. Donc Hubert parlera à la fin. Maintenant, c'est Cécilia et Toupé qui vont nous dire quelque chose sur la francophonie. Alors on commence par Cécilia. Cécilia, a mos ndoshta po gëzohemi kot për frankofoninë në Shqipëri, për çfarë arsye vallë do të gëzohemi dhe të festojmë çdo vit frankofoninë, ndërkohë që anglishtja ka dominuar gjithçka. Edhe në Shqipëri, në gjithë botën është anglishtja tashmë. Frankofonia frëngjishja është duke sikur është zhdukur, sikur mezi me frym, sikur e kanë fundosur, e kanë mbuluar me vetë, duke si një mirane e vërtet. Pse ne do të gëzohemi, ne jemi shumë pak. Frankofonia nuk është vetëm një çështje gjuhë, është një homazh dhe një takim me gjuhën e vendeve frëngjisht folse, po është gjithashtu një takim me kulturën e këtyre vendeve, dhe do thoja që kjo është më kryesorja, sepse janë vende me një kulturë shumë të rëndësishme për civilizimin e njerëzve, dhe sidomos, do me thënë, fjallën kryesore, ose si thush, theksin kryesor do të avija tek qytetërimi, tek civilizimi, sepse në për këto ditë ne vendajmë jo vetëm, si thuash, gjuhën në forma nga më të ndryshmet, në poezi, në këngë, në edhe gjuhën filmike, të tjera, dhe në përmjet të gjitha këtyre përcillet qytetërimi i këtyre vendeve, një mënyrë të menduari, një mënyrë të jetuari, një mënyrë të qëni, të gjitha këto janë shumë të rëndësishme për të ndarë midis popujve. Dhe sidomos për vendin tonë, ne duam të hymë në Evropë, duam të njohim, do me thënë, kulturat e tjera të Evropës, të frymëzohemi, të pasurohemi për e tyre, si edhe t'ju ndajmë atë çka kemi për të futurën e vetë në këtë familjen e Evropës. Kështu që kjo është frankofonia, do thoja. Bibi, cili ka qenë roli jot në gjithë të event të gëzuar të frankofonisë në Shqipëri, sot ishe me një gjë jeshile në kokë, me ca gjete jeshile, që përorganizojnë një poezi vë, poezi të verës, të teatri komedis. Një lloj kabareje në një farë mënyre. Një lloj kabareje, po. A la française, pa ky ishte kontributi im.
kryesor dhe i dyti, du me thënë... Rezitoj Uberi, rezitoj Tupja, rezituan disa francezë atje. Jam aty dhe për të frymzuar aktivitetet të tjera që bëhen, ku nuk marr pjesë. Ne u kënaqem me verë Bibi për vështjerave. Edhe po Karfuri verë pa Edhe fund. po vazhdojmë. Unë erdha ideur sot në emision, po ka pirë verë pa fund, pa fund. Në amik gjuna, ju ishit te premiera. Kishim do gjëra. Kishit dhe ju verë. Pra jemi të deo, po ju duke një jesëll, me Evër, me Amos. Na sillte nga një gotë tjetër dhe ndoshta... S'ka mbaroj vera, këne janë mëne. Sofi, ka bet verë, jo. Tupe? Ate, për ta përmledhur shkurt këtë punë e Ma thuaj, Tupe, ma thuaj. Ka vlera, po më ndoshta jemi duke masturbuar kotë. Ka vlera, të themun qa vlera shka. Ma thuaj. Është një tjetër mënyrë e të parit të jetës, Goca. një tjetër mënyrë e të parit të kulturës dhe të komunikimit njerëzor. Shkurtimisht, këtë e ka thënë një nga personalitetet e frankofonisë, e ka shpjeguar kështu që është frankofonia. Midis rullit rafshus të globalizimit, rafsh, asfalt, dhe harëlisjes ekstreme të gjunglës, ne preferojmë kopshtin e kultivuar. Tu peux le dire en français aussi pour tes amis là. L'essentiel de la francophonie par ce mot de une des personnalités les plus marquantes de la francophonie, Stelio Farangiste. Farangiste, il y a très longtemps de ça, il a dit, la francophonie, ce que c'est, entre le rouleau compresseur de la globalisation et l'épanouissement désordonné de la jungle, nous préférons le jardin cultivé. Oh. Kujdes, frankofonia në Shqipëri do ishte e mundur, si kur një njeri mos fute me shpirt dhe me zemër për të organizuar të event, dhe ky quhet Hubert Le Forestier de Kylian meriton një big up. C'était pour toi ça. C'était pour toi le big up. Oui, mais Alors dis-moi là, t'as invité ton ami là, ton vieil ami Gérard Daguerre, Frédéric Lombois, d'autres artistes aussi. Alors pour toi c'est quoi? C'est un plaisir tout ça ou ça fait partie du boulot tous les jours? C'est d'abord une émotion. C'est vrai? Parce qu'on a travaillé... tout bien brave. C'est une émotion parce qu'on a travaillé 15 ans en tournée dans le monde entier. Ouais. Ensemble. Bah oui. On a fait des grands spectacles de Las Vegas, Atlantic City, à Tokyo, en France. À Paris, au Palais des Congrès. Au Palais des Congrès. On a, fait on a fait tellement de choses ensemble, on a tellement de souvenirs en tournée. Ouais. Tous les jours, tous les soirs, une autre ville, un autre public, avec des artistes différents. Parce que moi, j'ai travaillé avec Michel Sardou aussi, j'ai travaillé avec Sylvie Vartan, avec Gérard. J'ai travaillé avec quelqu'un avec qui tu n'as peut-être pas travaillé non plus. Je viens de trouver Gilbert Bécaud. Non. Eh ben voilà, tu vois, moi j'ai travaillé avec Gilbert Bécaud. Non. Voilà, donc on a des souvenirs de tournées extraordinaires. Et quand on sait que les films c'est une vie, eh ben, le spectacle vivant c'est une vie aussi. Tupe? Atëherë, po, është e vërtet që kam bashkëpunuar për një kohë shumë të gjatë me Gérard Daguerrin. Ka qenë ratë parë, ajo kam dirë është emocion, që erdhi Gérard këtu, kam dirë shumë emocion. Në rafshin emocional ishte një diçka e veçantë, sepse na lidhin bashkë shumë kujtime, që vinin nga 15 vjet pune të përbashkët në disa vende, që e përmendi. Kemi punuar në fushën artistike pa të filmit, dhe unë kam punuar, thot zoti Hubert, thotë që kam punuar me Sylvie Vartanin, kam punuar me Michel Sardou, kam punuar edhe me një artist, këngëtar, që me cilin Gérard nuk ka punuar, me Gilbert Bécaud. Që do këndoj tani Frederiku me Gérardin, që do e bëjnë tani në fund për qefin tonë, po, Natalin. Pra, kjo është arsye, një arsye. Beaucoup shumë. Et c'est vrai, Hubert, Toupé est là, on continue encore un tout petit peu. Vous êtes diplômé maître nageur sauveteur et moniteur de ski entre saison été et hiver. Ouais, ben, c'était une façon de sortir de chez moi. Donc, je diplôme moi, Toupé, Paul. Maître nageur sauveteur et moniteur de ski entre saison été et hiver.
Instruktor noti dhe sover edhe në shërbimin e ashtë. Këta që shpëtojnë këta që kumbive në det, po. Edhe për skin. Edhe për ski, po. Je peux te raconter une anecdote aussi. Quand même. Vas-y, dis-moi. Quand j'étais moniteur de ski, en fait, j'ai rencontré Catherine Deneuve. D'accord. Donc, Catherine Deneuve m'a demandé de travailler avec elle sur un film en étant chauffeur. Donc j'ai été son chauffeur de production sur un film qui s'appelle L'agression de Gérard Pires, qui a fait Trafic, tout ça, Taxi. Et c'est de là que j'ai commencé à travailler dans le spectacle. Parce qu'après, j'ai travaillé avec Julien Clerc, j'ai travaillé avec beaucoup d'autres artistes. Mais c'est Catherine Deneuve, en fait, avec qui j'avais commencé, que j'ai retrouvé à Tokyo, que j'ai retrouvé à Los Angeles plusieurs fois. Donc on a vraiment des amis communs avec Gérard. Donc quand on se retrouve sur scène ensemble, c'est formidable parce que c'est des tas de souvenirs qu'on a dans la tête qui se bousculent. Pra Tupej Yberi ka filluar, sot është diplomat në ambasadën franceze. E ka filluar si instruktor noti dhe instruktor skish. Pastaj ka njohur Catherine Deneuve, një super aktore franceze. Po, që e kemi parë në film me Michel Piccoli, Bergujou e tjera. Dhe ajo kërkoj që unë t'i luaj, kur më takojnë në parë, kërkoj që unë të luaj një rol të voçur për të, një rolin e shoferit taksis. E shoferit taksis. Dhe kështu fillova unë të futem në botën e spektaklit. U bë shkak Catherine Deneuve, që unë u futem në botën e spektaklit. Unë kam punuar edhe për pastaj u njoha me këngëtarin e famshëm Julien Clerc, për cilin kam punuar. Dhe këtej pastaj shkova deri në Tokyo, në shumë deri në Tokyo, dhe kështu unë hyra kësaj punës së artit në kinematografik. Super. Alors, Topem dit ma maman, en 1976, Hubert, secrétaire privé avec Sylvie Vartan, pendant 12 ans et en tant que régisseur, administrateur et producteur, Japon, Beverly Hills, Atlantic City, etc., Las Vegas et tout ça. Vous avez travaillé en tant que directeur de production avec Johnny Hallyday aussi, Michel Sardou, Barbara, Téléphone, Gilbert Bécaud pendant toutes ces années. En 1988, producteur à TF1, émission en direct tous les jours, émission du matin pendant 2 ans, et producteur exécutif d'émissions en prime time, avec Sabatier, carrière et tout ça. En 1991, départ au Brésil, Rio de Janeiro, comme responsable audiovisuel pour l'ambassade de France, comme diplomate ensuite en Colombie, en 1995 jusqu'en 2002, sur tous les pays andins, ensuite à Sofia en Bulgarie, avant d'arriver en Albanie. Voilà. Et je t'ai rencontré... Avec Cécilia. Francophone des animateurs, j'ai rencontré Cécilia. Voilà. C'est formidable. Për shkruaj itinerarin profesional artistik të zotit Hubert. Kemë heritoj një pick-up DJ Qeri, Hubert në forestier të Kilian. Et avant que vous chantiez là, avant que je vous dise merci, on va faire un tout petit test là. Nuk dini se luajnë amiku Eva Amosi apo Jeffrey, nuk besoj se I njohin këtë këngë, me o mua, po të paktën e di që ose Gjerari, ose Frederiku, ju të dy keni për të qenë konkurrent shumë të fortë. Tani do testojmë nëse ju I njifi këta këngëtarë që ju nuk I këndoni. D'accord. Les chanteurs que vous ne chantez pas. D'accord? Attention. Alors, ce sera un blind test, French blind test, mais gagne celui qui dit le premier le nom du chanteur ou de la chanteuse. C'est lui qui va gagner. Non, mais on ne sait pas, on ne sait jamais. Fiton ai që do të gjej pari emrin e këngëtarit. Tu me souffles. Campioni French blind test. Moi, je suis nulle. D'accord? Non, mais Gérard. Il va gagner. Mais joue quand même. Je joue, bien sûr que je joue. Et Hubert, tu vas jouer aussi, toi? Allez, bien sûr qu'on va jouer. Toupé, non. Toi, Toupé, non. Non, on doit faire përkthyshin. D'accord, ok. Bibi? Non, je joue pas. D'accord, on commence. Zigano Mouni. Il faut dire le premier. À voix haute? Oui. À haute voix? Oui. Alors, qui dit le premier, le nom du chanteur ou de la chanteuse? Oui. D'accord? Ok. Pas le titre de la chanson, on s'en fout du titre. D'accord. Muzika është instrumentale, por ka Jo, janë këngë me autor, tamam. Me tekst. Attention. Zigano Mouni. DJ Qeri.
Ouais, c'est James Bond. James Bond. Fort, fort. James Bond. Non. C'est un français, c'est French Blinded. C'est français, c'est français. Nous garantir, que je français, c'est comme l'autre. Français. Français. Non. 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 Dani, përkthimesh. Kjo është i botë meshkujsh, po nuk ishte asgjë pa femrat. Normal. Non. Është këngë e huaj. E tipo, s'ka rëndësi, e këndoni Non, c'est en français. français. C'est un Français. Johnny Hallyday. Non. Dani, mund ma përkthesh atë që thash në Kjo nuk është frëngjisht? këngë franceze në origjinë, këngë e huaj, për ka këndoni francez shumë i njohur. This is the man's world. D'accord. It will be Mais nothing il y a un without français the très connu woman's qui l'a heart. chanté. Qui s'appelle, ça commence, le prénom, ça commence avec N, fillon me nën, emri i tij. N. Kjo është i Avec botë N. meshkujsh. Fillon me në. Në Shqip. Disë me në, fillon me në emri i tij. C'est pas Nougaro. Non. Ni. Ah. Nilda Fernandez. Non. Nino Ferrer. Bravo, Nino Ferrer, bravo, hey. j'ai entendu, hey. Bravo, bravo. Nino Ferrer, oui, bravo oui, Gérard. oui. Alors, 1 point Gérard, 0 tout le monde. Attention. Tout le monde. Kujdes. Vazhdojmë. Zika numër 2, DJ Cherry. Ouais, Jeffrey, bravo, Jeffrey, bravo. Mélodie d'amour chante le corps d'Emmanuel qui vit corps à cœur déçu. Tu les appelles presque une enfant. Tu n'as connu qu'un seul. Mais à 20 ans, pour rester sage, l'amour est Shpes shumë në studio, shumë transmetim, shpresoj që dalim mirë apo? Transmetim mirë, okay. Këtu në studio bëhet që kështu shumë. Emmanuel. Emmanuel, e gjeni Ouais. Jeffrey, Pierre Bachelet. Pierre Bachelet. Ah, Oui. super. Oui. Jeffrey papare. Bravo. Si të kujtua? Se ka ardhur këtu, prandaj. Bravo, edhe unë. E, Jeffrey Amos i Eva Alika dhe Namika Jazve në zotrin kanal të sonde, për filmin e tyre Amanet, me regjitër Namika Jazit. Producenti nuk e njoftë, ma thotë Namiku, se kush është. Është vetë Namiku. Je vetë Namik? Me sa italian. Jam unë, pastaj jam tjerë. Për Do thonë shohim drejtë. trailerin pas pak, një film që nuk duhet humbur, dhe pse do ta humbisni. Se Se është vetëm është vetëm dje, do të thënë, sot. Dhe nuk të jepet më. Bon. Për pak kohë. Do marrim vesh sepse tani La réponse de la France. C'est vrai? D'accord, do marrim vesh tani. Kujdes. Zika numër 3, DJ Cherry. Edhe të shkonte. A mirë do jetë. Dalida. Françoise Hardy. Dalida. Dalida, bravo, Federico Moi. J'ai parlé à la peur et fait taire le silence. C'était Bravo, facile. Michel Dalida, bravo Federico. Ouais, c'était facile. Ah, mais c'est facile Ah, pour c'était toi, facile, mais bon. c'était facile, C'est attends, facile, pourquoi? C'est pas typique de Dalida. Non. Attention, Pas typique. Pas du tout. résultat deri tani, Sophie, c'est Sofia. Alors, un point partout, je crois, non? Non. Alors, un point, Gérard. et un. D'accord, voilà. Zika numër 4, DJ Cherry. Muzika, shkurt Zika. Attention. Michel Sardou. C'est un jeune pour vous. Ah, je connais ça. Che mi ha trovato completo.
Ke marrë këngë të tjera, autori ishte ai, po ke marrë këngë të tjera. Merde. François Michael, non? Hein? Non, Franck Michael. Non, François Michael, ouais. Non, c'est un jeune, il dit. Ah, Florent Pagny. Bravo! Frédéric Lambois, Florent Pagny, bravo. Ça y est, c'est Bravo, bravo. Florent Pagny, bravo, c'est bon. Florent Pagny. Bravo. Ah oui. S'ka gjë tjerë, ke marrë këngë të tjera, po autorin e ke... Jo, nuk është ajo, nuk është ajo. Jo, është lau është do menë më nuk ishte kjo, ke marrë këngë tjetër. E rëndësishme që ke marrë këngëtarin e saktë, ke gatuar këngët. Shohim ç'ke bërë me të tjerat. Kujdes. Zika numër 5, DJ Cherry. J'entends pas. Je connais. Comment il s'appelle, le mec qui fait les s'appelle chansons? Ouais. Le mec qui fait les chansons, là. Téléphone, non? Non, le mec qui fait les chansons. Jean-Louis Aubert, non? Non. C'est pas Jean-Louis Aubert? Non. Non. C'est pas... Goldman, Goldman. Pas, non. Non. Pas... Pascal... Obispo. Pascal Obistro. Avec- Pas Obispo. Avec... Mylène Farmer. Non. Avec... Nata... Lee. Saint-Pierre. Natacha Saint-Pierre. Saint-Pierre, Natacha Bravo. Saint-Pierre. Bravo. C'était Pascal Obispo et Natacha Saint-Pierre. Ouais, Mourir demain, ça Mourir s'appelle la demain. chanson. Attention, C'est zero un gros numër succès. 6. Audio, fonia le dio kutheret Qameti. Bokse që kemi këtu port, bokse që me këto, jo? Jam prish fishat, gëzimi shkret që më shef me dëshpërim, gëzimi ishte i audios. Një tmeri pa parë, në transmetim do shta del mirë, po këtu ne u tmeruam nga veshët. Të marë Sandri telefona i tani ishtë një gjumë, ose e shtetit është e kotë ke histori, është ora 12. Eva, kupton që po vuaj unë apo jo, nuk kam do të një boks cilësor të gjë muzikë të mamë, kupton? Mamos, Ah oui, oui, vuajtje. oui. Oui, là, le E kupton që atë meri, Çani, kupton që... Eva, ale Çani, bjo. është dhe cilësia e muzikës, cilësia e këngëve është shumë e dobët, ëh, kështu që ato janë këngë të vjetra të marra nga interneti, kështu që Ja rast e qerit me fjallë. Jo, s'ka faj as qeri, është cilësia e këngëve, Çani. Qerë qeri, se unë trapi, Nuk është çështje boksësh. Unë ka përshtypje se ishte e fisha, radio, me gjitha të, Ah oui, la qualité. është dojmë. Zika numër 6, DJ Qeri. E, frankofonia në Shqipëri, e! Dua trokitje ka, frankofonia në Shqipëri, po. Lara Fabian. Non. C'est pas Zazie. Zaz, bravo, Hubert, Zaz, bravo. Nous sommes l'univers, vous êtes un grain de sable, nous sommes le désert. Vous êtes mille pages et moi je suis la plume. Oh, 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 oh. Vous êtes l'horizon et nous sommes la mer. Vous êtes les saisons et nous sommes la terre. Vous êtes le rivage et moi je suis l'écume. Bravo, Hubert. Alors, un point pour Hubert. Ouais. Ah ouais. Un pour Frédéric. Non, 2 pour Frédéric. Deux, un pour 2 moi. Frédéric. Un Gérard, un Jeffrey. Yes. D'accord, voilà. Cécilia 0, Toupé 0, Namik 0, Eva 0, Ouais. Amos 0. D'accord? Ouais. Vazhdojmë. Edhe 2 na kanë mbetur, kujdes. Il y a encore 2 chansons à trouver. Ouais. Attention.
Sofish no, 2 për Frederikun, 1 për Gerarin, 1 për Huberin, 1 pour Jeffrey. Mais c'est quoi l'enjeu? Enfin, ça doit Je vais vous le dire à la fin. Ok. D'accord. Gérard il gagne, vetëm Frederico ka 2. Tu te motives? Jeffrey gagne, Hubert gagne. Ok. D'accord? French blind test, do të On va me laisser gagner alors. Je vais te laisser gagner. Luaj dhe njerëzit në shtëpi, luaj dhe njerëzit në shtëpi, e çuditshme. Luaj shumë. Luaj njerëzit, ka gjetur disa njerëzit, po kanë bërë dhe shumë gabime po. Kujdes. Zika numër 7. Ej, DJ Cherry. Bravo. Mylène Farmer. Ouais, elle est très connue la chanson. C'est la chanteuse la plus payée en France. Oui. Comme ça, elle n'a même pas goût en France. Ah? Jo nuk mundem, se kam. Jeffrey, një sekund, nuk e kam. Nuk e kam. Mylène Farmer, bravo. 3, Frédéric. Ouais, t'as gagné. Arrive 3, Koudes. Et la dernière chanson, Frédéric semble avoir gagné. Il a gagné, bien sûr, il a gagné. Il triche. Mais bon, on va jouer pour le plaisir, quoi. Ah, la dernière. Enfin, une dernière, quoi. Une dernière. Ah, Hubert. Sans blague. Une dernière, ouais. Les bœufs. Attention. Zika numër 8. Këtu leti të shoqëroj me diçka nga mbrapa. Kjo këngë të dëgjoni tani, klipi kësaj këngë ka kapur 70 milion klikime në YouTube. 70 millions. Tu vas gagner 70 millions. Clique sur YouTube, cette chanson. Ah. Connue mondialement, partout, quoi. Je veux dire, c'est fou, quoi. C'est un jeune garçon un peu... Enfin, un peu mixé de couleurs comme ça. Mais putain, mais talent fou, quoi. Bon, bon, tu dois le connaître, Gérard aussi. 70 millions de clics. 70 millions de clics sur YouTube. Attention. Mais comment tu sais, toi? Parce que si tu as dit... Non, je ne l'ai pas dit. C'est Stromae? Donc, qu'est-ce que j'aime? Ah oui. Au pif. Une honte. Je tiens honte quand même. On l'a trouvé d'avance. Alors, regarde. Là, on a un point chacun. C'est un coup de génie, hein? Il y a ça, génial. On a un point chacun. C'est un modeste, Nicolas Sicht. C'est un carton. C'est un carton. Formidable. C'est un carton. Formidable. E vate s'kem se e vëm, Ledio ka klipin, shikoni. Jam pa fund të pjesa që më. Formidable! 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 Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable! Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh bébé, oups, mademoiselle, je vais pas vous draguer. Promis, juré, je suis célibataire depuis hier, putain. Je peux pas faire d'enfant et bon, c'est pas, hé, reviens, 5 minutes quoi. Je t'ai pas insulté, je suis poli, courtois et un peu fort bourré. Mais pour les mecs comme moi, vous avez autre chose à faire, hein. M'auriez vu hier, j'étais formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous
Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh, tu t'es regardé, tu te crois beau parce que tu t'es marié. Mais c'est qu'un anneau, mec, t'emballe pas. Elle va te larguer comme elles le font chaque fois. Et puis l'autre fille, tu lui en as parlé. Si tu veux, je lui dis, comme ça c'est réglé. Et au petit aussi, enfin si vous en avez. Attends 3 ans, 7 ans et là vous verrez si c'est formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Ça va Stromae? Ça va. T'es un peu fatigué ou quoi? Ouais. Je suis un grand fan. Hein. Merci beaucoup. Je tenais à te le dire. Et t'as eu une soirée agitée ou quoi? Un peu, ouais. Ouais, t'es déglingué là. T'inquiète, ouais, un peu quand même, ouais. J'ai besoin de... Ouais. Ouais. Tu veux qu'on te dépose chez toi? Non, ça va, ça ira, ça ira. Ok, ça va. Ça va? Allez, courage. Hein. Hey petite, oh pardon petit. Tu sais dans la vie, y'a ni méchant ni gentil. Si maman est chiante, c'est qu'elle a peur d'être mamie. Si papa trompe maman, c'est parce que maman vieillit. Tiens, pourquoi t'es tout rouge? Bah, reviens gamin. Et qu'est-ce que vous avez tous à me regarder comme un singe vous? Ah oui vous êtes sains vous, bande de macaques. Donnez-moi un bébé singe, il sera formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Para si përcjellim Yberin, Cecilian, Edmond Tupen, ky është momenti që do na këndon një këngë për shefin e tyre, Frédéric Lombois, dhe pianisti që shoqëron Fredericun, që është Gérard Daguerre, me rastin e francofonisë në Shqipëri, Vive la France. Frédéric, alors 2 mots, c'est quoi la chanson alors? C'est l'histoire d'un guide qui a les cheveux longs, qui s'appelle Nathalie. Nathalie. Gilbert Bécaud, Nathalie. Gilbert Bécaud, Nathalie. Dëgjoni me vëmendje, kënaquni dhe roft frankofonia. Me flok të gjatë. Historia një përkthyer e thos Cecilia Ledio me flok të gjatë që quhet Nathalie, që është një histori e vërtetë që ka jetuar vetë këngëtari Gilbert Bécaud, ka qenë në Moskë për shefin e tij. Dëgjoni me vëmendje të gjithë ju. Dhe me një pastaj, Hubert, merci d'être venu, Cecilia aussi. Toupé, mon ami, merci beaucoup, c'est très gentil d'être venu. La francophonie continue toujours jusqu'au 29 mars dans toute l'Albanie. Dans toutes les villes d'Albanie, francophonia vazhdon në gjitha qytetet e Shqipërisë dhe në datën 21 mars, përfitoni. Frédéric, Gérard, merci beaucoup, c'est à vous. La place rouge était vide. Devant moi marchait Nathalie. Il avait un joli nom, mon guide, Nathalie. La place rouge était blanche. La neige faisait un tapis. Et je suivais par ce froid dimanche
Nathalie. Phrase sobre de la révolution d'octobre. Je pensais déjà qu'après le tombeau de Lénine, on irait au café Pouchkine boire un chocolat. La place rouge était blanche. J'ai pris son bras, elle a souri. Il avait un joli nom, mon guide, Nathalie. Nathalie. Sur la plage, à l'université, une bande d'étudiants l'attendait impatiemment. Ah, on a ri, on a beaucoup parlé. Il voulait tout savoir. Nathalie traduisait. Moscou, les Champs-Élysées et les plaines d'Ukraine. On a tout mélangé, on a dansé. Et puis ils ont débouché en suivant à l'avance du champagne de France. Et on a dansé. Hey! Oh, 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 hey! La place rouge était vide. Devant moi marchait Nathalie. Et je suivais par ce froid dimanche Nathalie. Plus question de phrases sobres, ni de révolution d'octobre. On n'en était plus là. Fini le tombeau de Lénine, le chocolat de chez Pouchkine. Ah, c'était loin déjà. Que la vie me semble triste, mais je sais qu'un jour, à Paris, c'est moi qui lui servirai de guide. Nathalie. Nathalie. Hey, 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 hey. Nathalie. Ouais, non, ouais. Merci. No fear, Norman John must be there. Elbert. Merci beaucoup. Hey